Unë kur të rritëm, dëshiroj të bëhem mjeke. Dërsa shoku im Liri, dëshiron të bëhet pilot. Drini kur të rritë, dëshiron të bëhet ekonomist. Dërsa Klara muzikante, e Joni piktori njëmë. Kurse Riga, shoqja ime e ngushtë, dëshiron të bëhet arkitekte. Në shkollën Millennium i 3, regjistrimet kanë filluar për klasën 1 deri në 12. Për më shumë informata, vizitoni millennium3.net. Mendo për të ardhmen.